Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky do t'i prezantoj presidentit Biden atë që ai e quajti planin e tij përfitore gjatë një vizite në SBA këtë javë. Pas takimit me Biden, Zelensky tha se kishte ndërmend t'ia paraqisë këtë plan Kongresit Amerikan dhe dy kandidatëve në zgjedhjet e nëntorit, zëvendës presidentes Kamala Harris dhe ish-presidentit Donald Trump. Në një deklaratë përpara vizitës nga avioni i tij, udhëheqësi i Ukrainës parashikoi tre elementë të këtij plani fitoreje. Donacionet të mëtejshme armësh për ushtrinë ukrainase, për pjekje diplomatike, për të detyruar Rusinë, për një marrëveshje paqe, dhe për të mbajtur Moskën përgjegjëse për pushtimin në shkallë të plotë të Ukrainës në vitin 2022. Kjo vjesht do të përcaktoj të ardhme dhe kësaj lufte, theksoi Zelensky përmes një postimi në rrjetet sociale. Vizita e presidentit Ukrainas në SBA, ku ai do të marrë pjesë gjithashtu në asamblenë e përgjithshme të OKB-s, përkon me përpjekjet e shtëpisë së bardhë për të përgatitur një paketë të rendime ushtarake prej 375 milion dollarësh për Ukrainën.